Ke për të përfunduar diçka vazhdo, pastaj po. Ardhin dëgjom. Çdo komunikim në vijë zyrtare cilësohet lobim. Nuk është ç'është thjesht ç'është po mendohet, domethënë. Edhe jo zyrtare, Edhe jo zyrtare, po flas domethënë quhet lobim. Kosova fatkeqësisht po flas me që thonë këta me kompetencë, në bazë informacionet që kam mrena lobit shqiptar në Amerikë. Tash dikun 4 apo 5 vjet. Domethënë e ka dominu totalisht lobi serb, ka ble Serbia ka dhënë miliona euro për me fitu kongresmen e senator amerikan favor të interesave të Serbisë. E dhimshmja e kësaj na është që Kosova ka pas shumë raportet mira dhe ka pas shumë lob të fortë. Zëqaj, kur është kryo ky vakumi? Po themi në shtetë 5-6 vjet. 5-6 vjet. Domethënë nuk është interesu, nuk është investu. Domethënë për forcimin e linjave të reja, për shkak se kanë ndryshuar gjeneratat, ordi. Për shembull, kongresmen që dikur ka qenë zeshëm s'janë më. Kanë ardhur 3, nuk ka punu kurkush me ta, nuk i ka trukit kurkush nder aty. Edhe në farë forme kjo është dominanca që e ka bën fatkeqësisht shteti i Serbisë, domethënë ka arrit, dikun me miliona ka dhënë euro për me kthy lobin amerikan në favor të interesave të Serbisë. Edhe vizita... Kishte dikush që shtronte një pyetje sot, a parapëlqen administrata Trump udhëheqjen në Serbi dhe qëndrimin e saj në raport me edhe raportin me Kosovën? Këtu ishte problematika e madhe. Nuk kemi qëndrim zyrtar. Dëgjoj, tash qëndrim zyrtar shtetit amerikan nuk kemi, fatmirësisht shteti amerikan na ka suportuar dhe besoj që ka edhe zoti Pozhari edhe zoti Pozhari tha rregull, po ajo shumë dakord është. Po ideja është çka po bëjmë na si shtet, si qeveri dhe si subjekte politike opozitare, se krejt duhet mishtini thes. Shkak se shoqëri. Po pra, se interesi i shtetit është mbi krejt, mbi partitë, mbi neve, mbi individë, mbi gjithçka që rezonon këtë vend. Domethënë, një farë forme na ja kemi lënë krejt atë shtrat. Po flas lobin amerikan që është shumë i fuqishëm, ja kemi lënë dorë të Serbisë, mundi me komuniku, mundi me gjetë burime, mundi me kontaktu me njerëz që kanë punuar në atë kohë. Sot unë s'pëlqona me emra, para një 10 ditë e kum pas një 10-15 njerëz shumë të zot, biznesmena shumë të zot, që punojnë e veprojnë në Amerikë, edhe që kanë punu një jetë tonë në interes shtetit vend, thonë jemi keq. S'kemi lëbim. Ka dështu një farforme. Serbia na ka dominu. Kjo është e dhimshme, edhe kjo është, do më thonë, një farforme, ajo tragedia, kështu, ta thonë në thojza, për shkak se pse na me hup atë mundësi që kemi pas. Atë potest fuqishëm, për shkak se, mos të harro, gjithçka qarkullohet me pare. Atë kongresmena i do në pare, do në investim, për me punu për interesat e shtetit tonë. S'janin Manatina, a i ka për agenda tjera. Po, më falë se deshte, kolegë. Jo. Ja, ideja është që nëse nuk patën me thonë diçka. Jo, e pat. Vazhdo, po. Fillimisht, duhet po doktrinën e zotit Trump që është jashtëzakonisht problematike për ta lexuar. Por sa shihet deri me tash, zoti Trump është kategorik kundër konflikteve në nivel global. Ju e shihni, domethënë, ka arrit për një periudhë shumë të shkurtë kohore me i mbyll 2 nga konfliktet më problematike që kanë sfiduar botën në 3 vitet e fundit. Konfliktin